Të ngjatë jeta s'pari festim. Një Altin, të më falë që Altin, S'ka të më problem, falë festim është më e mirë, sot ishte me më e të mirë ina se të s'ka. festu e sot, 28 nëntorin e shajt, të kombit tonë shqiptar, po 28 nëntori, nona shqiptare na i ka bo me gjak që të flamur, se u kon i bardh, nona e ka mbrojt, e ka bo me gjak. Po edhe tri shkronjat e arta që lindën pas kombit, flamurit kombit me shekuj, sot ne e gëzojmë lirien, po më gëzon shumë që keni ardhën këtu në zemër të Hasit, të nanat hasjane, që kanë dhanë shumë. Lavdi dëshmorëve, shëndet i jetë lumtur kombit tim. Sa po të më vi mikrofoni, sa të më vi mikrofoni këtu, e po, ja po e kemi, ti ja mund ta hedhësh, lutem që mos i përzim, mund ta hedhësh, faleminderit Betim. Ëm, Haxhi, tash unë për vete, mezi jam të prit, për vete. E jam shumë i sigurt që edhe shikuesit tanë që i kemi milion shikues, me qenë se kemi ardhur sonte prej Zvicrës me festu.